Shkues të ndëruar, mirë mbrëma, ju flas drejt për drejt nga studio e emisionit Monitor. Do të flasim sonte me zëvendës kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Enver Hoxhaj. Zoti Hoxhaj, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studiot e Televizionit të Kosovës. Mirë mbrëma, mirë se gjeta. Çfarë solli pra vendimin e juaj sot që të përkrahni mocionin e partive opozitare, pra mocionin e nismës për Kosovën? Si erdhët deri te ky vendim? Çdo ditë në politikë është e rejme, që vazhdimisht ka zhvillime të reja, dhe ju në media i përcjellni këto zhvillime, të cilët shndrohen në tituj, po sot padyshim që është një zhvillim dhe një kthesë e veçantë politike për Kosovën, diçka që ndoshta për mua personalisht në fillim të vitit ka qenë jashtë imagjinatës, apo në vitin 2016 ka qenë jashtë imagjinatës që mund të ndodhë. Arsyet janë thënë edhe nga shumë kolegë deputet të cilët kanë debatuar sot në Kuvendin e Kosovës, por nëse e japni një pikpamje të thjeshtë, ne kemi pas përshtypje edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit, po dhe në 2 vitet e fundit që ka një mungesë të vendimarrje në qeverisje, që ka një lloj mungese të shpejtësisë, që ka një lloj mungese të përmbushjes së disa qëllime më strategjike të cilat i ka vendi. Dhe si rezultati këtyre situatave dhe si rezultati një debati që kemi pas, sidomos në këtë javë të fundit në Partinë Demokratike të Kosovës, sidomos deputetët të cilët janë ata të cilët kërkojnë çdo herë llogari prej punës së qeverisë, kemë marrë në përfundim që do duhet të mbështetet një mocion me qëllim që vendi të lëvizë me një shpejtësi të re, me qëllim që vendi ta ketë mundësinë që institucionet e reja të ofrojnë një dinamik, por nuk ka qenë diçka e menduar gjatë, nuk ka qenë e planifikuar gjatë, nuk ka qenë e qëllimshme. Partneriteti mes PDK-s dhe LDK-s ka qenë një partneritet i cili ka funksionuar, pa e për cilin ka nevojë vendi, sot është që ne të lëvizim me një shpejtësi të re, që thjesht ta kemi një dinamik të cilën e presin qytetarët. Po, edhe nga Partia Demokratike, por edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës, u tha se gjatë ditëve të fundit janë zhvilluar bisedime se si të gjendet një zgjidhje. Çfarë alternativa ju si PDK i propozuat Lidhjes Demokratike të Kosovës për mos votuar mocionin? Edhe në vitin e kaluar, edhe si vjet, në nivel të nënkretarëve të partive, të 2 partive, por edhe në nivel të kryetarëve, të zotit Mustafa dhe të zotit Veseli, ka pas takime ku ne kemi folë edhe për punën e qeverisë. Mirë po, vendimarrja cila ka ndodhur sot në Kuvend të Kosovës nuk duhet të shihet vetëm se çfarë ka bërë apo nuk ka bërë qeveria, por duhet të shihet se si një shumicë parlamentare, ky ka qenë një koalicion, dhe si koalicion do të mahet men për një shumësi të votash. Ka qenë një koalicion i cili ka pas 89 votash. Dhe ne dim që edhe për shkak të mungesës së vendimarrjes, edhe për shkak të mungesës së projektimit të fuqisë, edhe për shkak të sjelljes së opozitës, e cila gjatë vitit 2015 dhe 2016 vazhdimisht ka zbuluar kauza të rrejshme, vendi nuk arriti që t'i përmbush disa prej qëllimeve strategjike, dhe mendoj që pika kulminante ka qenë mungesa e votave që ne ta ratifikojmë marrëveshjen për demarkimin e kufirit me malin e zi, dhe që qytetarët e Kosovës ta keni mundësi që të lëvizin pa viza drejt Evropës. Po krahas kësaj ka pas një mungesë të mbështetjes parlamentare, ka pas një mungesë të vendimarrjes mbrapa përmbrapa qeverisë dhe në fusha tjera të jetës. Kështu që qëllimi jon ka qenë që thjesht vendit t'ja ofrojmë një mundësi të re që ne si parti politike të kthehemi ta marrmi legitimitetin e qytetarëve, që të pyesim qytetarët e Kosovës edhe herë për mbështetje të tyre, dhe besoj që nga ditët e ardhshme do ta dimë edhe datën e zgjedhjeve. Zoti Hoxha, ja keni bërë ditur partnerit tuaj të koalicionit edhe më herët se sot se do ta votoni mocionin e nismës për Kosovën?
kryetari Apo keni pritur ndonjë përgjigje tjetër nga ata? Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës dhe Veseli është takuar disa herë me zotin Mustafa në këto ditët e fundit, ndërsa zoti Haradin Kuqi, Memli Krasniqi edhe unë jem takuar, po ashtu disa herë me kolegë tanë nga Lidha Demokratike e Kosovës. Tash nuk dua që ti interpretoj bisedat kur kolegët nga LDK-ja nuk janë këtu. Po çfarë është biseduar? Natyrisht kur ka përfunduar një natyrisht në biseda të tilla është shpreh shqetësimi jon për mos përmbushje të disa prej pritjeve më të mëdha të cilat i ka vendi, me që ne kemi pas një presion të madh prej strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës, prej elektoratit të Partisë Demokratike të Kosovës, prej antarëve, por veçanërisht prej qytetarëve të Kosovës, të cilët e kanë pas përshtypjen që vendi po stagnon. Dhe vota e sotshme nuk është vot kundër dikujt, nuk është vot për kundër një subjekti politik, por është një vot se si të hapet një mundësi e re, se si ta kem një start të ri, se si ta kem një mbështetje të re, diçka që në vende demokratike ndodh shpesh. Në vende demokratike procedurat e tilla të mosbesimit, procedurat e tilla ku testohet besimi apo mosbesimi i një qeveri, a ka mbështetje parlamentare apo nuk ka mbështetje parlamentare, janë më të zakonshme se sa mendohet në Kosovë. Kështu që natyrisht është një kthesë e re, natyrisht është e madhe, natyrisht është një ngjarje e rëndësishme, po për ne si subjekt politik ose si mbi këtë ngjarje të rëndësishme të ofrojmë një shpejtësi e cila i ka munguar vendit. A kishte ofruar ndonjë alternativë tjetër partnerit tuaj, Lidhjes Demokratike të Kosovës, për ta quar vendin në zgjedhjet parakoshme, për të mos votuar mocionin, por ndonjë mënyrë tjetër? Ka pas biseda të gjata në këto 2 javë të fundit, ka pas skenare të ndryshme, ka pas pikpamje të ndryshme, po flas edhe në takimet mes zotit Veseli dhe Mustafa, po në takim të nivel të nënkryetarëve të 2 partive politike, po tash këto takojnë kaluarës, me që për ne si subjekt politik nuk është më rëndësi se o skenari kësaj partije politike apo asaj partije politike, por skenari i qytetarit i cili pret që ky vend të lëvizë më shpejt përpara. Lëni të them që ne në këto 10 vitet e fundit kemi pasur disa mandate qeverise, po çdo mandat qeveris është përcjell me disa arritje të mëdha të cilat janë shumë të rëndësishme për vendit. Për shembull, në mandatin e parë pas shpalljes së pavarësisë, ne kemi arritur që ta implementojmë pakun e atisarit, me që ka qenë obligim madhor i këtij vendit që ta zbaton pakun e atisarit, ta ndërtojë në shtet sipas librit, dhe ne kemi pas një dinamik shumë të madhe. Në mandatin e dytë, po ashtu janë përfunduar disa prej marrëveshjeve të rëndësishme, është përmbyll procesi i negocimit të marrëveshjes së stabilizimit dhe asociimit, është arritur një marrëveshje e madhe historike me Serbinë. Çfarë po dua të them është që Kosova nuk guxon që të ngecë, Kosova nuk guxon që të stagnon. Ne kemi nevojë që ta kemi një progres të vazhdueshëm, me që jemi në një proces të shëndërtimit ku edhe partnerët tanë presin nga na që të kemi rezultate konkrete. Unë gjatë këtyre ditëve të fundit kam qenë në disa vizita, kam qenë në Bruxelles. Për shembull, për mua ka qenë situatë shumë e vështirë që ndëgjoj nga deputet të Parlamentit Evropian të cilët apelonin në raport me mua pse nuk e votonin demarkacionin, pse jeni bllokuar që 2 vite. Dhe kur e përmendi liberalizimin e vizave dhe demarkacionin, është vetëm një mënyrë e thjeshtë që ta përshkruaj stagnimin të cilën ne kemi pas një përshtypje si Parti Demokratike në cilë gjendet vende në... Kush do ta mbarë tani fajin për mos ratifikimin e marrëveshjes me Malezi pra demarkacionin? S'ma mërmenet që duhet ta kem një debat se kush do duhet ta ketë fajin. Mendoj që sjellja e opozitës ka qenë një sjellje e papërgjithshme. Unë kam një bindje të plotë që me atë marrëveshje Kosova nuk humb territor. Kjo marrëveshje përveç që do t'ju mundsonte qytetarëve të Kosovës që të fundit të lëvizin pa viza drejt Evropës, që ta gëzojnë një drejt të cilët të tjerët në rajon e gëzojnë që 10 vite,
Kjo marrëveshje është e rëndësishme se kufirin në mes të Kosovës me Maltezi do ta shndronte një kufir ndërkombëtar. Ne e dimë që Kosova nuk është shtet antar i OKB-s dhe kjo do të ishte një shtyllë fuqishme e sovranitetit dhe por po ashtu edhe frika të cilën e ka përhap opozita në raport me asociacionin janë pretendimet të cilat nuk qëndrojnë. Po si e shihni se do të zgjidhet kjo çështje? U ngrit sot edhe në kuvendin e Kosovës në mandatin e ardhshëm, legislaturën e ardhshme. Unë mendoj që kurdo që do të ketë kuvend të ri dhe kushdo që do të jetë me kë në koalicion, partitë politike do duhet ta votojnë një marrëveshje e cila është ndërkombëtare, e cila është në interes të shtetit të Kosovës dhe nuk do duhet ta përdormi këtë si mundësi që të blejmë kohë, si mundësi që gjërat të shtyhen nga dita në ditë. Në momentin që u tha se mocioni i partisë opozitare, pra të nisur nga nisma, do të vijë në kuvendin e Kosovës, patëm edhe një deklaratë, një nismë të kryeministrit tani ndërheqje, pra zotit Mustafa, që do ta sjellë përsëri demarkacionin, mirëpo ajo nuk erdhi. Si ndodhi kjo? Në këto 2 ditë, 3 ditë e fundit, apo në javën e fundit, ne kemi besuar shumë që Lidhja Demokratike e Kosovës i ka votat. Dhe kemi pas një shpresë të madhe që do të thotë do të sillet demarkacione në kuvend, në një seancë të jashtëzakonshme, do të mbledhen nënshkrimet e deputetëve, do të ketë qartësi se kush nga deputetët e shumicës parlamentare do ta votojnë, por dhe kjo ishte edhe momenti kritik. Dhe ne pam që do të thotë demarkacioni nuk do të sillet në kuvend, gjëra do shtyhen nga dita në ditë. Dhe mendimi jonë ishte që ne mos ta kemi çastin që të blejmë kohë, po që të prodhohet një situatë e re, ndërsa vendimet përfundimtare mund të them që janë marrë sot gjatë seancës së kuvendit. Ne kemi pas disa debate në kryesi të Partisë Demokratike të Kosovës, sot mëngjes kemi pasur një mbledhje të Këshillit Drejtues. Edhe në mbledhjet e Këshillit Drejtues nuk ka pas ndonjë vendim të formsuar në një plan përfundimtar, po tek mandej grupi parlamentar dhe kryesia e PDK-s kanë vendosur që ta mbështesmi. Domethënë nuk e keni ditur deri më sot as ju se do ta votoni mocionin e nisur nga opozita, forcimin e qeverisë? Nuk ka pas vendim, do të thotë ka pas pikpamje të ndryshme, ka pas analiza të ndryshme, kem pa cilat janë përparësitë, cilat janë dobësitë, kem bërë përpjekje që të kryeministit Mustafa të ofrojmë mbështetje deri në kohën e fundit, por ka qenë një vendimmarrje politike e pjekur mirë, e menduar mirë, jo ngutshme dhe është debatuar në gjitha forumet e Partisë Demokratike të Kosovës. Unë sot mëngjes, pas mbledhjes së Këshillit Drejtues, kam është dashur që të jem para mediave dhe të jap një qendrim të PDK-s, dhe në atë kohë nuk ka pas qendrim të Partisë Demokratike të Kosovës. Tek ma vonë kryesia dhe grupi parlamentar kanë vendosur që të japin drejtim një procesi i cili për mendimin tonë është në dobi të qytetarëve të Kosovës. Dhe ne nuk duhet ta shohmi tash raportin se kush është në qeveri, kush çfarë pozite ka në qeveri, me fatët tona individuale, po duhet ta shohmi se si ti përmirësojmë fatët tona kolektive mbi të gjitha të qytetarëve të Kosovës. Kur jem të këto zhvillimet e fundit, a ka qenë edhe opcion një marrëveshje mes juve si partneri koalicionit, pra me Lidhjen Demokratike të Kosovës, që fillimisht të vihet demarkacioni dhe nëse nuk votohet, atëherë marrëveshje të jepet dorëheqje, të jap dorëheqje kjo qeveri? Ka pas ide dhe skenar dhe çësje të ndryshme. Dhe qëllimi kryesor ka qenë që realisht ne deri në ditën e fundit, deri në momentin e fundit, të punojmë si shumicë parlamentare, po flas për vendimet të cilat duhet merren në kuvend, me që në nivel të institucion natyrisht ne do të vazhdojmë punën edhe matutje derisa qeveria e re do të zgjidhet dhe do të merr mbështetjen e kuvendit të ri dhe të ardhshëm, por ka pas koordinim, ka pas përpjekje, ka pas propozime, pikpamje të ndryshme se cila do duhet jetë mënyra më mirë. Dhe hezitimi jonë që të lëvizmi shpejt, hezitimi jonë që mos të marrëmi vendime të ngutura, që të pjekmi vendime, që të ballafatëshohemi, që të shohemi të bisedojmë me brenda për brenda PDK-s, por edhe me partnerën e koalicionit,
ka bërë që realisht gjërat të shtyhen në këto ditë të fundit, po ka pas pikpamje të ndryshme. Si keni parë dhe si ka qenë e përfshirë, sa ka qenë e përfshirë bashkia ndërkombëtare, ambasadat në Kosovë, sidomos ajo amerikane në tërë këto zhvillime, sepse pam një takim mes dy liderëve ku mori pjesë edhe ambasadori amerikan, pastaj pam të nesërmen edhe pjesëmarrjen e ambasadorit amerikan, një takim me grupin parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Çfarë ka qenë përfshirja e tyre në tërë këto zhvillimet e fundit këtu? Roli i miqve tanë amerikanë si çdo herë është roli më pozitiv që mund të jep një vend mik si Amerika. Dhe në përpjekjet e fundit, mbështetjen e fundit dhe shtymin e fundit që këtij procesi ka dhënë ambasadori amerikan Tel Aviv, është diçka që ne duhet ta vlerësojmë, ta kuptojmë drejt dhe të shihesim mbështetjen e vendit mik. Por jo vetëm përpjekja e fundit, por unë kam qenë pjesë e disa takimeve deri më tash kur partnerët tanë amerikanë kanë pas kërkesa në raport me qeverinë e Kosovës, në raport me shumicën parlamentare në Kuvend të Kosovës, se nuk duhet vetëm ta shohim nga perspektiva e qeverisë, por duhet ta shohim se sa shumica parlamentare ka arrit që të përmbushmi kërkesat caktuara. Juve ju kujtohet vitin e kaluar vizita e zëvendës presidentit Biden dhe kërkesa e tij e hapur publike që ta votojmë demarkacionin dhe që Kosova ta themelon asociacione dhe të lëviz me gjëra konkret përpara. Mandej këtë vit kem pas zonën Mogherini, e cila ishte në vizitë në Prishtinë dhe tha në mënyrë publike që kushti vetëm i fundit i cili ka mbet që të plotësohet nga ana e Kosovës me qëllim që qytetarët e Kosovës të lëvizin pa vizë është ratifikimi i kësaj marrëveshjes. Do të thotë ose ministri i jashtëm gjerman, i cili ishte para 4-5 javësh. Kështu që çfarë ka bërë ambasadori amerikan dhe miqtë e tjerë evropianë që ta mbështesin Kosovën në proces të tillë, ka qenë ajo çfarë ka ndodhur në këto 2 vite të fundit në mënyrë të rreshtur, ku një shumicë parlamentare nuk ka qenë gjendje të arrijë një objektiv bazike të thjeshtë. Dha kanë kërkuar ata që të shkohet tani në zgjedhjet parakoshme apo të provohet përsëri që të bindën deputetët pa më takimet e veçanta edhe me deputetët të partisë suaj që të votojnë demarkacionin? Nuk ka pas qëndrim të tyre sa i takon kohës kur mahet zgjedhja, me që kjo është një temë dhe një çështje që i takon vetë Kosovës. Por ka pas vendosmëri të tyre që në një proces të shëndërtimit cilin është Kosova, në një proces të përmbushjes së qëllimeve madhore, ata ta ushtrojnë ndikimin e tyre, kredibilitetin e tyre, emrin e mirë të tyre në raport me shumë deputet që t'ju shpjegojnë atyre që Kosova nuk dëmtohet nga një marrëveshje të tillë dhe këtë punë kanë bërë edhe me kërkesë të vetë liderëve, por edhe me mbështetje se sikur se amerikanët e kanë mbështetë këtë vend në këto 20 vitet e fundit. Cilat janë 3 arsyet kryesore që keni folur edhe në Këshillin Drejtues që quan vendimin tuaj që të votoni mocionin e opozitës? Arsyeja kryesore është mungesa e vendimarrjes për shumë fusha të jetës. Për shembull, po në përmend aspektet politikës të jashtme, por edhe aspektet e politikës të brendshme. Për shembull, çështja e ligjit të Trepçës, e bordit të Trepçës, e mosbatimit të shumë vendimeve të cilat janë marrë fusha të ekonomisë. Pse nuk janë të cilat zoti Hoxhaj? Veshuna. Po, pse nuk janë bërë këto që po përmendin gjitha këto? Po, këto kanë qenë keni qenë pjesë e qeverisjes. Këto kanë qenë tema të cilat kryetari Veseli i kanë ngritë shpesh, por dinamika në qeveri përcaktohet shumë shpesh nga ai i cili udhëheq qeverinë, por debatet e tilla ka pas në mënyrë të vazhdueshme. Dhe ne kemi pas një përshtypje që mendoj që është në interes edhe të PDK-s, po të LDK-s, edhe çdo subjekti politik, që qytetarët e Kosovës po fillojnë ta humbin besimin për shkak të mungesës së vendimarrjes, për shkak të një lloj ngadalësie, stagnimi, të një lloj paralize institucionale, qoftë brenda kuvendit, për shkak se deputetët kanë votuar tema të caktuara madhore, qoftë për shkak të mungesës së projektimit të fuqisë. Do të thotë ka qenë humbje një lloj
kapaciteti institucional që realisht të kryhen punë cila duhet të kryhen. Dhe thash që vendimi është marrë sot në Kuvend të Kosovës. Analiza ka pas edhe më herët, ballafaqim pikpamjeve ka pas edhe më herët, por ka qenë një rrjedhë e natyrshme çfarë ndodh në një vend normal demokratik. Prandaj edhe ekzistojnë instrumente të tilla, të cilët nuk e shkurtojnë mandatin e një qeverie, por të cilët mund të ofrojnë mundësi për një fillim të ri apo për një start të ri. Po, ju keni qenë ministër edhe në kohën kur kryeministri im pra do të ishte zoti Thaçi. Nëse bëni një krahasim punës suaj gjatë asaj kohe dhe cili është ai krahasimi, cili është dallimi mes asaj kohe dhe tani sa keni qenë ministër i jashtëm? Unë përmenda disa prej gjërave që i kem kryer në të dy mandatet, natyrisht si antar i Partisë Demokratike të Kosovës kam vlerësim tjetër, dikush ka lëtë mund të ketë vlerësim tjetër për këtë apo atë mandat qeverisë. Po ajo se çfarë mund të qëndron është kjo. Ne jemi një vend i cili është në ndërtim e sipërt të një shtetit. Ne jemi një vend i cili ka nevojë për progres të vazhdueshëm. Dhe jemi një vend i cili ka nevojë që mbi gjitha objektivat caktuar strategjike të përmbush. Dhe mandatin e parë të zotit Thaçi dhe në mandatin e dytë të zotit Thaçi, vërtet edhe në planin e brendshëm dhe në planin e jashtëm ka pas një dinamik krejt tjetër. Gjë që nuk e kem pas përshtypjen që është në këto 2-3 mandatet, në këto 2-3 vitet e fundit, dhe mendoj që është kriju edhe një kulturë e re pozitive në Kosovë, e cila duhet përshëndetet, se nuk është kjo qeveria vetme, cilës i përfundon mandati para kohë, por me qëllim që të ofrohet dinamik, me qëllim që të ofrohet shpejtësi të re, me qëllim që të kemi një lëvizje përpara. Partitë politike janë gjendje në shërbim të qytetarëve, realisht marrin vendime në kohë dhe vendi krijon një institucionet e shtetit kanë një legitimitet të ri dhe të shkojnë përpara. A keni qenë barabartë ju si ministrat e Partisë Demokratike të Kosovës me ministrat e Lidhjes Demokratike të Kosovës në qeverinë Mustafa? Natyrisht, ne jemi mirënjohës kryeministrit Mustafa për bashkëpunimin që kemi pas. Edhe sonde kur flasun në televizion e jemi pjesë e qeverisë të përbashkët dhe nuk ka pas asnjë dallim dhe çështjet nuk kanë qenë as personale, as të egove, as të pikpamjeve të ndryshme të cilat e kemi pas në një plan të cilat e kemi pas gjatë bashkëpunimit tonë. Bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë. Kjo qeveri e ka dhe një merit të veçantë si koalicion i madh me që të kaloj blokadën e vitit 2014 dhe me që e të kaloj një fazë të një krize të thellë institucionale në cilën ishte vendi në vitin 2014. Por nuk më merr mend që për shkak të një funksioni dhe të një qëllimi që ka pas në 2014 do duhej edhe të vazhdonte matutje. Unë mund të pyes juve e çfarë do ndryshonte nëse qëndrojmë edhe një vit. Do të thotë dhe mes fatit tim individual, mes asaj sa do të mbes ministër edhe për disa muaj apo jo, unë mendoj që duhet të shohim interesat e qytetarëve të Kosovës. Prandaj është mirë që do të kem zgjedhje të parakoshme, ke mundësi që me programet tona politike të konkurrojmë, ke mundësi që përmes konkurrencës të ofrojmë dinamik, dhe ke mundësi që ta krijojmë një situatë që t'i prim kësaj shoqërie dhe mos ta kemi një situatë që shoqëria i prin këtij vendit, sikurse e kam pas përshtypjen që ndodh në muajt e fundit. Si e keni parë sot debatin, sigurisht e keni përcjell në Kuvendin e Kosovës mes deputetëve të PDK-s dhe LDK-s, një debat cilin në mes deputetëve të partisë suaj që nuk e kem parë në muajt e kaluar, pra gjatë kohës saj në qeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Nuk dua të jap vlerësime për atë se çka do duhet thojnë dhe të mos thojnë deputetët. Por çka unë mendoj që do duhet ndodhë në Kosovë është që edhe në situatat të tilla si sot, kur përfundon një koalicion mes partive politike, kur ky koalicion nuk është vetëm politik, po është edhe njerëzor, që secili prej nesh të jetë sa ma dinitos, që secili prej nesh mos të hedhë më njëherë baltë mbi palën tjetër dhe të thotë që
kjo ndodhi për shkak të kësaj. Nuk jam i thari një përbaltje politike të cilën shpeshherë ne e kultivojmë në jetën politike, e cila për mendimin tim nuk është pjesë e kulturës politike të Kosovës, po është më shumë një lloj eksporti nga jashtë. Kështu që shumë debate mendoj që e kanë tejkaluar atë gjuhën korrekte, me që ne nuk jemi për gjëra personale në politikë, apo për ballafaqime personalesh. Politika nuk është një fushë e gladiatorëve ku ne fizikisht do duhet apo përmes gjuhës ta shprehim atë mlefin ton personal, por për çështje parimore, të cilat janë në interes të vendit. Dhe mendoj që vota e deputetëve të Kuvendit të Kosovës është një votë politike, parimore, demokratike, sikur se ndodh në çdo vend të botës. Po, tani, sapo deshta të lexoj një komunikat të cila ka sapo ka arritur nga lidhja demokratike e Kosovës, prakuthues se marrëveshja e koalicionit bie në tërësi dhe LDK-ja nuk një asnjë pikë të saj dhe asnjë rezultat politik të saj, të asaj marrëveshje. Çfarë i bie kjo? Unë do ta shoh tekstin e marrëveshjes që ta interpretoj. Marrëveshja sigurisht ka qenë nënshkruar, marrëveshja cila ka qenë nënshkruar mes juve kur keni lidh koalicionin me Unë një programin shumë mirë të cilin e kem nënshkruar, me që kam punuar gjatë në program me disa prej kolegëve tanë, me zotin Beqa, Krasniqi, Xhelili dhe zotin Bajrami. Mendoj që një pjesë e programit kam rritë që të përmbushën, ndërsa këto raportet ndërpartijake nuk do të shihen me një fatalizëm të tillë. Sot ka qenë një ditë e caktuar në Kuvendin e Kosovës. Jeta politike ka ngritjet e saja, rënjet e saja. Jeta politike një situata të tilla. Dhe në politikë mas pak të duhet të thuhet kur, apo kjo duhet të zhvlerësohet deri në pikën 0. Po më duhet ta shoh deklaratën dhe mandej ta jap një interpretim. Ka qenë komunikatet të cila rrëzon të gjitha pikat e marrëveshjes, prej kur që është nënshkruar po koalicioni para 2 vite diçka, që ka para të gjitha pikat e marrëveshjes. Kjo është që më ka ardhur pa përcaktuar pikat, cilat sigurisht kanë qenë publike edhe në atë kohë dhe mund gjiten kudo marrëveshja e lidhur mes juve dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Pa natyrisht se do të thotë fakti që do thotë sot Kuvendi i Kosovës ka marrë një vendim tillë, kjo marrëveshje ma nuk vlen, na duhet ta lexojmë në mënyrë të drejtë, po se çfarë nuk kupton në një plan ma direkt politik dhe pragmatik, më duhet ta shoh. Po, si shihni marrëdhëniet mes PDK-s dhe LDK-s tani gjatë ditëve në vim? Pritni një acarim të marrëdhënieve, të deklaratave, debatit për punën dhe mos punën që keni bërë edhe ju për edhe ata? Natyrisht se do të thotë ne do të kemi zgjedhjet e parakohshme, dhe politika është edhe parimore edhe përfshin vlera dhe orientime të caktuara, por politika është edhe fenomen njerëzor personal, dhe sigurisht që situata sotshme mund ndikon edhe në mënyrën se si do të cilën kolegë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, po marrë në tërësi, unë mendoj që do të kem një klimë normale të komunikimit politik, do të kem një fushat zgjedhore, do të kem debate para zgjedhore, do të ketë një dinamik politike, dhe do ndodhe atë çka ndodh çdo kohë në perëndim, zakonisht në kohën e fushatave para zgjedhore apo fushatave zgjedhore, politikant ligjerojnë në formë poetike, ka një gjuhë më të fortë, më direkte, ndërsa në momentin kur përfundon fushata zgjedhore qeveriset në prozë, se atëherë do shumë punë, do shumë angazhim, edhe ndryshimi i realitetit qeverisja është një punë e lëshme cila e shpenzon çdo individ. Kështu që nuk e prashtoj mundësia që gjatë këtyre javëve të ardhshme mund të kthehemi poezisë një gjuhë më të ashpër politike, por në momentin që përfundon fushata zgjedhore, atëherë vazhdon e proza monotone e qeverisjes dhe kulturës politike që e karakterizon çdo vend. Ndërkaq si keni parë akuzat që u ka bërë Lidhja Demokratike e Kosovës, ende ditët e kaluara, por edhe sot Kuvendin e Kosovës sa i përket asaj se
ju si partner i koalicionit nuk po i përmbaheni marrëveshjes cilën e keni nënshkruar. Pra, një pikë ku thuhet se nuk do të përkrahni asnjë iniciativë të opozitës. Mes marrëveshjeve të partive politike të cilat janë fluide dhe mes interesit të qytetarëve cili pret që ne thjesht televizmi përpara, unë jam në anën e interesit të qytetarëve dhe mbrana Partisë Demokratike të Kosovës ne kemi pikpamje të ndryshme për tema, çështje edhe pritje të ndryshme të cilat i ka vendin. Këtë drejtim është e zakonshme që marrëveshje të tilla edhe të përfundojnë para kohe, sikur se ndodhen në jetën tonë personale, do të thotë në raportet tona ndërnjerëzore, bashkëshortore, mund të ketë situata të paparapara. Kështu që në këtë drejtim nuk është si një ditë fatale, po është si diçka të natyrshme. Ndërkaq që akuzat tjera se ju e keni ditur edhe më herët dhe jeni nismëtar i kësaj, pavarësisht se nuk është pranuar edhe nga partitë e opozitës, mirë po deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë deklaruar se nismëtar të kësaj nisme të mocionit janë vetë Partia Demokratike e Kosovës. Kjo nuk qëndron. Kjo nuk qëndron, paktën unë jam një njeri i cili merret 15 orë në ditë me politikë. Ne nuk e kemi marrë shumë edhe seriozisht mocionin kur ka dalë nga partitë tjera të opozitës, po kemi pasur diçka legjitime dhe në këto javë të fundit ne kemi bërë përpjekje maksimale që ta ofrojmë një impuls të ri, që ta kemi një shpejtësi të re dhe kemi menduar që 2-3 gjëra të cilat mund të kalojnë në Kuvend të Kosovës, sidomos ratifikimi i marrëveshjes dhe liberalizimi i vizash mund të jetë një shtymje e re dhe këtu keni pa edhe partnerë ndërkombëtarë që kanë qenë të angazhuar. Kështu që nuk ka pas lidhje fare mocioni me Partinë Demokratike të Kosovës, sikur se nuk ka pas ndonjë qëndrim të mëhershëm që në këtë kohë do duhet kemi zgjedhje. Po ajo se çfarë ka qenë një rrjedhje natyrshme, një konkluzë edhe politike, edhe njerëzore është që nga viti i kaluar deri më tash e kem pas përshtypjen që gjërat po ngecin, po stagnojnë dhe zgjedhjet janë një mundësi që vendi të merr energji të reja, të merr legjitimitet të ri, që të ketë leadership të ri dhe që gjërat të shkojnë përpara. A ndjeni bashkëdijnë ndaj Lidhjes Demokratike të Kosovës? Jo, se mendoj kemi qenë fer në bashkëqeverisje, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, besoj që do të kemi antarmen një bashkëpunim shumë të mirë, dhe është çështje e natyrës të funksionimit politik. Këtu nuk ka raporte të huadhanjes apo të borxhliut, këtu ka raporte të partneritetit. Po ky partneritet nuk bazohet në pritjet tona individuale apo partijake, po ky partneritet bazohet në atë se si qytetari i Kosovës e sheh se çfarë po bën një subjekt politik. Në rastin konkret, kjo ka të bëjë me atë se sa votues të PDK-s, elektorati i PDK-s, qytetarët e Kosovës kanë pas besim që gjërat mund të shkojnë përpara dhe qëllimi jonë ka qenë që realisht mos të humbim kohë, që gjërat mos të shtyjmë nga java në javë. A keni debatuar edhe a keni diskutuar në Këshillin Drejtues, por edhe brenda Partisë Demokratike të Kosovës, deklaratat e fundit dhe akuzat e fundit, jo vetëm të sotme, po ditët e kaluara të kryeministrit ndërheqje Mustafa apo dhe zyrtarëve tjerë të LDK-s sa i përket qeverisjes së kaluar e cila është udhëhequr nga Partia Demokratike e Kosovës. Nuk kanë qenë objekti debatit në Këshill Drejtues. Sepse kemi dëgjuar edhe sot zotin Mustafa në Kuvendin e Kosovës ka përmendur pra disa ngecje dhe probleme të qeverisë kaluar, ndërkaq ka përmendur zhvillimet në qeverinë cilën sot për cilën ka përfunduar sot. Në forumet Partisë Demokratike të Kosovës nuk kanë qenë temë të debatit se çfarë ka thënë kryeministri Mustafa, ndërsa në Kuvend të Kosovës ju keni pa vetë reagimin e deputetëve. Mendoj që pretendimet e tilla nuk qëndrojnë. Ajo e cila neve na bashkon në analizë gjithë është se si vendi të lëviz drejt një faze të re, se si ta kemi një fillim të ri, se si të shohmi që gjërat lëvizin shpejt. Shteti nuk është vetëm një
institucion geografik, territorial, apo institucional, që ka institucione, shteti është edhe një entitet kohor, se sa më rinë shteti apo qeveria që një popull, një shoqëri ta lëviz nga kjo fazë kohore në një fazë tjetër kohore. Ne jemi të fundit në rajon për shumë procese. Prandaj edhe ka pas një lloj mungese të durimit që gjërat të vazhdojnë këtë formë se si ka qenë deri më tash. Po, presidenti tha që ka ftuar nesër partitë politike që të marrin një pjesë, një takim në mëngjes ku do të diskutohet për datën e zgjedhjeve. Cila sipas juve është data kur do të mbahen zgjedhjet e parakohshme? Ne mendojmë që do duhet të kemë sa më shpejt zgjedhje, në kuptimin e asaj se sa Komisioni Qendror Zgjedhor, institucionet tjera shtetërore, por edhe partitë tjera politike do të jenë gatshëm që të kemë një kornizë kohore që të marrim zgjedhje fair, të lira dhe demokratike. Interesimi jonë është mbi të gjitha që zgjedhjet të marrin një klimë sa më dinjitoze, që çdo strukturë shtetërore ta kryejnë punën e saj me qëllim që atë ditë kur ndodh votimi të jetë një proces sa më demokratik dhe të mos ketë paragullësi. Dhe zgjedhjet e fundit në vitin 2014 e kanë ofruar një standard të ri dhe në këtë drejtim si parti e cila ka udhëhequr qeverinë kemi qenë dhe jemi sot e kësaj ditë krenar, se kur mund të caktohet data është çështje që i takon edhe subjekte tjera politike, por me që ne edhe sonte në bisedë folëm shumë shpesh për kohën, hapësirën, shpejtësinë, mendoj që sa më parë aq më mirë, me që vendi do duhet ketë institucione me legjitimitet plot dhe me që ne që jemi në qeveri nuk mund ta kryejmë punën në pafundësi, po duhet ketë një qeveri të re, një kuvend të ri, i cili merr përgjegjësi të reja. Por kur caktohet data, besoj që përfaqësues të PDK-s që do të marrin pjesë në takim me presidentin, qoftë kryetari Veseli ose të tjerë, do ta komunikojnë. Si shihni bashkëpunimin mes partive, qeverinë e ardhshme mes partive politike? Ne jemi të hapur, kemi qenë çdo herë të hapur në bashkëpunim me çdo subjekt politik. Por të njëjtën kohë si parti e cila ka pas një rol kyç në këto 10 vitet e fundit, sidomos para dhe pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Po si një parti e cila ka edhe një shtrat të fuqishëm historik që vjen prej UÇK-s, ne mendojmë që duhet ta ndërtojmë këtë shtet dhe duhet ta ndërtojmë këtë shoqëri në partneritet të ngushtë me partnerët ndërkombëtar. Prandaj edhe përmbushja shumë obligime ndërkombëtare është një kusht i rëndësishëm. Do të thotë, ne mendojmë që kushdo që do të jetë partner i Partisë Demokratike të Kosovës në qeverisin e ardhshme, ndërsa dihet që do të thotë PDK është partia më e madhe që ka gjeografi vetme nacionale të elektoratit të saj, me çështrimin nga Shala Bajgorës deri në shartë të Prizrenit, ne do të shohim se si ta kemi një program i cili përmirëson gjendjen ekonomike, i cili ofron një dinamik të re, por edhe një program i cili ofron përmbushje të obligimeve ndërkombëtare të cilat i ka marrë vendi, me që në këto 10 vitet e fundit e dim që hap pas hapi në mënyrë graduale, nga fazën e fazë, me shumë mund ne kemi arritur që ta ndërtojmë një shtet të ri nga themelët dhe shtendërtimi i Kosovës është diçka i cili ka ndodhur në mënyrë të njëjtë në dimensione të ndryshme. Kështu që jem të hapur në bashkëpunim në raport me çdo subjekt tjetër politik, por e kem një vetdije shtetërore e cila për mendimin tim e dallon PDK në raport me parti tjera. Prandaj edhe programi nuk duhet të jetë me partijak se kush çfarë ministrie do duhet merr, apo kush çfarë prioritete duhet ketë në fusha të caktuara të jetës, por secili duhet të jetë roli i koalicionit të ardhshëm në raport me shtetin e Kosovës. Sigur se keni pa në vitin 2014 që ne kemi pas vullnet nga dëshmëri, sidomos ish kryetari i partisë zoti Thaçi, i cili ka qenë meritor për zgjedhjet të cilat i kemi fituar, dhe ai për të kaluar krizën politike pa të heqë dorë nga pozita e kryeministrit.
Do të thotë në këtë drejtim, qasja e jonë atë botë ka qenë se si të kalohet kjo krizë, ndërsa Partia Demokratike e Kosovës si partia më e madhe në vend, është një parti e cila kërkon nga çdo subjekt politik që për çështje vitale, shtetërore, të kemë një bashkëpunim, ndërsa dihet që në këto zgjedhje do të jem subjekti politik i cili do ta determinon skenën. A i duhet Kosovës një koalicion që farishte kjo me një numër kaq të madh të vota antarë? Kosovës i duhet një kuvend i cili mbështet qeveri, sa më shumë vota, aq më mirë, po cila do të jenë formulat partijake, një ditë kur janë prish formulat e vjetra, është pak e herët që të parashikoj, por Kosova ka nevojë për mbështetje nga kuvendi, nga qeveria, ka nevojë për stabilitet, ka nevojë mbi të gjitha për projektim të fuqisë politike, me që politika nuk është gjë tjetër veç se projektim ditori fuqisë, atë sa ka fuqi një vend, atë sa kanë fuqi partitë e tija politike apo kultura e tij politike, por Kosova ka nevojë mbi të gjitha që të lëvizë me një shpejtësi të re. Dhe unë mendoj që nga dita sotme ne kemi vendosur që të lëvizim me një shpejtësi të re. A keni takuar ndonjërin prej liderëve apo zyrtarëve të njërës prej partive tjera politike për të lidhur koalicion pas zgjedhor? Jo, absolutisht jo. Apo para zgjedhor? Nuk ka asnjë, deri më tash nuk kem qenë të shqetësuar fare për diçka të tillë, sesa kem qenë të interesuar që t'i ofrojmë mbështetje qeverisë aktuale deri ditën e sotshme, dhe nuk ka pas kontakte me asnjë subjekt politik, dhe nuk besoj që do të ketë gjatë ditëve të ardhshëm. Mund të ketë takime nesër ose pas nesër nëse presidenti i fton liderët politikë që të merren vesh për datën, por nuk ka pas asnjë komunikim me asnjë parti politike. Partia Demokratike e Kosovës do të shkojë vetme me listë apo do të shikojë që të marrë edhe ndonjërin prej partive tjera më të vogla në listën e saj, listat e saj? Ne kem disa partnerë të koalicionit me të cilët kem bashkëqeverisë deri më tash, të cilat janë parti të vogla, po të cilat kanë ofruar lider dhe ministrat mirëfillt, dhe këtë bashkëpunim i cili ofron PDK-s edhe diverzitet, i ofron edhe një dinamik interesante kur ki edhe partnerët e partive të vogla, besoj që do ta ruajmë, por kem shumë kohë që do të bisedojmë se a do të ketë edhe subjekte tjera politike me të cilat do të bashkëpunojmë. Ajo e cila ka ndodhur kohëve të fundit, fal vendosmërisë edhe lidershipit të zotit Veseli, është që shumë përfaqësues të shoqërisë civile, shumë njerëz eminent po i bashkohen Partisë Demokratike të Kosovës. Ka pas shumë profesionista dhe para 2 ditë ishte Zonja Xhara, e cila erdhi në Partinë Demokratike të Kosovës, që është një lajm i mirë edhe për gruan në Kosovë dhe për PDK-n, po edhe për kolegë nga media dhe nga shoqëria civile. Dhe besoj që do të kemë edhe njerëz të tjerë të cilët do t'i bashkohen PDK-s. Por PDK-ja është një parti e cila vazhdimisht e ka ndryshuar veten e saj apo ka bërë përpjekje që ta reformojë veten e saj në kontinuitet. Ne kemi ndryshuar ato që duhet të ndryshohet dhe ne mendojmë që ndryshimi jashtë në vend nuk mund ndodhë nëse PDK nuk mund të ndryshohet brenda. Po kjo është një temë e cila e takon më shumë kryetarit partisë, i cili si lider duhet ta projektojë vizionin e tij, qartësinë e tij, se si do duhet duket PDK-ja edhe në fushatën zgjedhore që na pret pas disa javësh, por edhe në një plan më afatgjatë. Jemi ka fundi intervistës, kam edhe 2 pyetje. A pritni që do të përsëriten situatat e njëjta me ato të vitit 2014, kur patëm pra një blokadë institucionale, thuajse 6 muajshe? Unë nuk mendoj që situatat të tilla të bllokut mund të ndodhin, të paktën ajo çka kemi mësuar nga bloku në vitin 2014 është një interpretim i saktë i kushtetutës së Kosovës, që ka bërë gjykata kushtetuese. Shumica parlamentare dihet, fituesi dihet, kush mund ta merr mandatin dihet. Në atë kohë ka pas më shumë një lloj përpjekje që të izolohet Partia Demokratike e Kosovës, që t'i merret asaj fitoria në tavolinë, kur ne kemi fituar
mbështetjen e qytetarëve për shkak të mbështetjes që kemi pas nga mendjet dhe nga zemrat e tyre. Dhe u pa që do të thotë në atë kohë një çast e tillë nuk ka qenë e drejtë dhe nuk besoj që do të ketë situata të tilla. Dhe me tha drejtën, blokadat e tilla apo krizat e tilla postzgjedhore institucionale nuk kisha pas dëshirë t'ja shoh asnjë vendi, qoftë edhe fshinjeve tonë. Cilat ishin detyrat kryesore të qeverisë së ardhshme? Detyrat kryesore të qeverisë së ardhshme besoj që do të përcaktohen nga programi i cili do të del prej partnerëve të koalicionit. Por çfarë mund të them është që zoti Veseli ka bërë në një turne dhe ka vizituar shumë pjesë të Kosovës, ka ndëgjuar hallet dhe shqetësimet e qytetarëve në Kosovë, ka një pamje më të plotë se ndoshta shumë kusht tjetër për atë që çfarë po ndodh në vend, dhe ne si Parti Demokratike do dalemi me një program i cili do të jetë jashtëzakonisht kreativ dhe i cili mbi gjitha do ta ketë fokusin në zhvillimin ekonomik, por edhe në shumë gjëra të cilat kanë mbetë pa përfunduara gjatë këtij mandati qeverisë. Zoti Hoxhaj, faleminderit shumë për kohën tuaj. Ndërqofshin. Shkues të nderuar, faleminderit që na ndoqët natën e mirë. Shihemi javën tjetër.